Përgjithësi jo, ama thjesht edhe prej e vogël gjithmonë e tupanave ja kom nisë mi u ra. Po kom qef ma shumë për ty me ditë se normalisht je nderu edhe me një çmim Female Producer Prize prej Sony Music, që nuk është e vogël, çka, qysh, tek, Lisa, mas pari qysh shkove, çka ndodhi, çka të ka shty, se këto çka e tham, shumë e bukur, shumë e mirë, aktuale, po na po dojmë me ditë pak për Lisën edhe ma shumë. Po, faleminderit. Unë do me thanë me produksion muzikor mirë ka gjatë jom mësu vetë edhe kum qenë edhe këtu pak aktive, po që të thash pazit bazat i merë, mëson instrumentin apo çka do, po hapsinat me, për shembull, një fakultet prestigjioz si SAE Institute apo edhe London School ku je kanë, fatkeqësisht nuk është këtu, edhe kum shku atje që pakës me u avancu, me bu pak kontakte edhe ndërkombëtare, mu ka jep që ajo mundësi, tani edhe jam rezidente në Riverside Studios atje, ku by the way, se kesh të harru me përmen, vitin e ardhshëm dojmë me mbajt atje kampin, që do të thotë është edhe pak ma huge, pak ma nice. Edhe më ka ra me marrë pjesë, do me thonë, songwriting camps atje, ku kum bu kontakte, ku tani edhe më është jep çmimi prej Sony Music që ju ka pëlqy puna jeme, edhe më ka nderu me atë sen, edhe më ka njep edhe aty masterclassa ku kemi mbajt edhe atje që apet unë veke men, edhe kjo në Kosovë, hajde në qësi masterclassa të tilla. Po, ja që do me thonë muzikën e kom pas gjithmonë pasion edhe thjesht kërkesa fatkeqësisht gjithmonë është jashtë me shku për me mujt me pas ma shumë oportunitete, po ka dal ka dale, po mundona edhe me mujt këto sado që e kam Çka thanë shpis kur tha po du me shku audio me studio? Qa është ajo? Qa është ajo? Audi? Audi. Është Audi. Ku janë i se vozit? Jo, shumë suportu, sa veden se. Po, a ka dikush familje që është marrë ndoshta me të paktën muzikën ose diçka? Po, unë e kam vllaun tem që merret me produksion muzikor, do me thënë, unë i kom nejt për masë, ah, okej, a dhe në sen, ja kom vjedh senet, idejat, po jo, përgjithësi jo, ama thjesht edhe prej e vogël gjithmonë e tupanave ja kom nisë mi u ra, edhe a din, interesant është muzika, një sen e mëson, do në tjetrin, do në këto, e audio engineering u kanë interesant se është kjo puna mix master, janë konsola që do mi mësu, a din, gjithë është diçka tepër interesante kur e shtin praktik muzikë, se për një me që me një nivel tjetër, edhe e pata privilegjin atje me bu kontakte që menoj është mjaft një dijeni që me mujtë me ardhë në këto, diçka me prezentu si këtë kampin tash, me Trust Art në bashkëpunim, edhe po. Unë do këtë krejt që të të mira që i përmene që i ke fitu, ma ndaj janë shpërbly me njërin prej çmimeve që po e shohim në ekrane, po besoj janë tu e pa dhe shikus, bëhet fjalë për Female Producer Prize 2024. Tregon pak qysh u ndive kur e more këtë çmim? Shumë, shumë mirë jam ndje, më ka hyp egoja pak, nështë. Të ndi shumë e përmbushën. Po, a din nuk e kom dit që mas pari ekziston, u kanë diçka që e kanë sponsorizu në Instagram, e kom thënë, fake, nice sen, hajtë a din, whatever. E ka që nej kush s'pirrihet. Po, a vedin, po dojo po dallavere dhe kom përdor një email ashtu që përdori fake, nice sen, naj registrim, subscription, edhe veç më vjen një email, hej, a vedin, e ki fitu që çmim, kam e të pri qëto sene, ki mi marrë qështo, qëto, pro senet, edhe unë, okej, cool, tani ra, a din me shku atë ditë për të ceremonia, edhe thjesht të ka një sen shumë i mirë, më ka motivu me u shty ma shumë, se edhe ata më ka njop kontakte me artistat që janë në Sony Music, edhe me producentat që janë atje me mujt me u exchange.